Për Albin Kurtin nuk është më rëndësi as pak se çfarë ka bërë një person. Për Albin Kurtin është më rëndësi te i mose se çfarë i ka bërë ati një person. Albin Kurti nuk ka parime universale, nuk i mbron parimet universale. Për Albin Kurtin secili parim është individual. Ai përshtatet Albin Kurtit apo nuk i përshtatet. Kanë kalu 2 vjet. Çdo skandal që e ka bo levizia vetëvendosje. Po çfarë levizia vetëvendosje? Albin Kurti. Ne vazhdojmë ta dëgjojmë edhe ta kundër argumentojmë me materialin që e gjejmë ku tjetër përveç në faqe televizisë vetëvendosje. Pra për ne si gazetar, ne që e përcjellim këtë qeveri, ne që nuk jemi nën kontrollin e kësaj qeverie. Arkiva më e pasur është arkiva levizisë vetëvendosje. Arkiva 15 vjeçare lëvizjeve vetëvendosje, edhe kur ka qenë organizatë jo qeveritare, edhe kur është shëndru në lëvizje politike, që është parti politike, po për mu duk për te i partive politike, këta patën vendosë, mi thonë, lëvizje politike, lëvizje popullore, sepse më barë popullë është aty. Kjo ka qenë deviza kryesore lëvizje vetëvendosje, që popullë është të në. Pra, popullë është lëvizje vetëvendosje. Po çfarë lëvizje vetëvendosje? Populli është Albin Kurti. Nuk ka lëvizje vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje ka qenë mashtrimi më i madh politik në vendin tonë që ka ndodhur në 20 vitet e fundit. Pra pa lëvizjes vetëvendosje kur e hekat maskën lëvizja vetëvendosje del vetëm një njeri. Nëse është njeri, del Albin Kurti. I cili dje e boni të pabashmën. Kërkush ma herët para ti nuk e ka boni gjatë tilë. Është e vërtet, kemi pas politikanë skenën tonë politike, që jënë taku me Vučićin, jënë taku me Tadićin, jënë taku me Miloševićin, jënë taku me Radojčićin, për nuk kemi pas asni politikanë venin tonë, që për një interes nuk e ditë kujt, nuk e di me çfar qëllimi, del në gjuhën serbe, nuk është problem gjuha serbe, po del në gjuhën serbe, edhe e glorifikon një politikan i dënum me 9 vjet burg për krimet kryera kundër popullit tij. Kjo nuk është mazohizëm, se në fakt mundet më konë mazohizëm nëse Albini i shkon populli, edhe populli kish fol me gjuhën e Albinit, definicioni mazohizmit është kjo. Kur ty të pëlqen, kur të shkaktojnë dhimbje, kur ty të pëlqen, vuaj tjetë. E kjo nuk o të të shpjegim përveç kësoj. Ta njekim që ka tha Albini dje për Oliver Ivanovićin. Mo život i sećanje na Olivera Ivanovića na dan njegove smrti. Moje misli i saučešće su sa njegovom porodicom i prijateljima. Oliver Ivanović je bio osoba koja je bio posvećen borbi za interesa svoje zajednice i grada. Činio je to tako time što je bio otvoren, iskren, uvek oštar po pitanjima od značaja, ali se isto tako ophodio sa poštovanjem čak i prema onima sa kojima se nije slagao. Želim da sećanje na njega živi, sećanje kao na čoveka koji je radio za održivu budućnost i multietničko Kosovo. Zakonisht për qëso video, nëse video është realizu, le të themi gjatë kohës luftës, pyetjen që e kemi shtru më shumëti, ka qenë, a ka pas Kalashnikova këne i kamerës? Kur Ibrahim Rugova ka pas taku Slobodan Miloševićin, bashkë me Veton Surrojnë Mahmud Bakalin, edhe një delegacion shqiptarë, ose kur Rugova ka pasaku pastaj Miloševićin gjatë kohës bombardimeve të NATO-s, 20 kemi deklaru, posaçërisht në këtë takimin e bombardimeve të NATO-s, që Rugova po fol ashtu me Miloševićin, sepse në ato pamje që ne nuk po mund t'i shohim, ka Kalashnikov, se një njëri nuk fol ashtu, nëse nuk gjendet nën trysnin dhe nën presionin e armëve, ajo se familja ti. Madje, kjo fjalia dytë ka qenë shumë e rëndësishme. E moj men mal, kur kemi qenë në luftë për eksistencë.
unë dhe familia jeme, unë dhe fshatim, kitë poplë jonë, e kemi arsituj për e mërgoven me vajnë buzë, kemi thonë, petakon Miloševićin se e kanë kidnapu, edhe e kanë qunë Beograd, sepse nuk ka lirit mendimit më për të. A muj me deklarut njëjtë njëjtë për Albin Kurtin edhe për këtë deklarat që e ka bo. Krejt kjo që ka e thot këtu. Krejt këto fjali, se cila fjali, meriton analizë veç e veç. Meriton mu nalën se cilën. Edhe se cila pastaj mund të shëndrohet në liber të veçantë. Lëshëm adhe njëherë edhe të lutë në mandal pastaj në se cilën pjesë kur ta komentoj. Më zhivot i seqenje na Olivera Ivanovića na dan njegove smrti. Moje misli i saučešće su sa njegovom porodicom i prijateljima. Oliver Ivanović je bio osoba koja je bio posvećen borbi za interesa svoje zajednice i grada. Oliver Ivanović ishte një person i përkushtuar për të luftuar për interesat e komunitetit dhe qytetit ti. Oliver Ivanović ka qenë kryetar i Mitrovicës Severiut në vitin 1999, kur prej aty kanë dalë forcat, kur u nda qyteti dhe pjesa veriore u pushtu prej rojave Turës. Edhe organizatat ndërkombëtare, si Amnesty International, plot organizatat tjera ndërkombëtare, e përshkruajnë Oliver Ivanovićin si themelues të rojave Turës, e rojat e Urës kanë qenë tmerri shqiptarëve që kanë jetu në atë pjesë qytetit. Oliver Ivanovići, dëshmitar okular, si Isa Mustafa, jo ky Isa Mustafa, një Isa Mustafa që me vonë do të shohim, e drejton gishtin e akuzës, që thojnë frangjisht Jacuz, në drejtim Oliver Ivanovićit për masakrën e 14 prillit vitit 1999, ku e në vra dhjetra shqiptarët Kosovës, para syve të Oliver Ivanovićit. Pastaj, ka qeni përkushtuar për komunitetin dhe qytetin e ti, Oliver Ivanovići, në spastrimin etnik të janarit edhe të shkurtit vitit 2000, ku shqiptarët ka qenë, le të themi, në miniatur, nota kristalt, mija shqiptarë, jënë ra edhe jënë përndjek për pjesës veriore, dëshmitar okular, tregojnë që i përkushtuar për interesat dhe komunitetit qytetit ti, ka qenë saksisht Oliver Ivanovići. Kemi video, ku Oliver Ivanovići, duke qeni përkushtuar për interesin e qytetit ti, u tregon gazetarëve të huj, mu të ura, që shqiptarët nuk mundën me kalu në atë pjesë anej. E vazhdojmë video. Činio je to tako time što je bio otvoren, iskren, uvek oštar po pitanjima od značaja. E ka bo këto, duke qenë gjithmoni sinqert, impret në çështjet me rëndësi, impret dhe jashpër në çështjet me rëndësi. Fakt, edhe i sinqert, edhe i jashpër. Po jo për një Kosovë multietnike, qysh kryeministri i Kosovës po mundohet me interpretu. Ka qenë jashpër dhe në vrasje. Vrasja si akti final, me jashpëri, që një njëri mund t'ja bëj një njëri u tjetër. Po, ka qenë kaq i jashpër. Po jo për mënyrën se si e lakën dë vërtetën kryeministri Kurti. Ka qenë i sinqert, pa tjetër, sepse e ka bo pa mosk. Ka dëshmitar okular, që thënë shumica kanë qenë me mosk, përveç Oliver Ivanovićit, kryen kry vrasjet, edhe kër ka ndodh spastrimi etnik i shqiptarve për pjesës veriut. Është vërtet, e ka bo me sinceritet, e ka bo me mprecësi, e ka bo me një ashpërsi të jashtëzakonshme. Ta vazhdojmë vetëm. Ali se isto tako obhodio sa poštovanjem čak i prema onima sa kojima se nije slagao. Edhe i respektushëm, edhe ndaj atyre me cilat nuk ishte dakord, ju. Nuk ka qenë i respektushëm ndaj atyre me cilat nuk ishte dakord. Sepse
ata me cilët ky nuk ka qenë dakord, jo personalisht, sepse ta haj dreqi nëse kish pas një kacafytje. Ky s'ka qenë i respektushëm ndaj etnis tjetër, sepse ka shku i ka nxirë prej shpis, plakat, pleçt, fmin, grat, e burrat, nuk i ka respektu, e ka pastru pjesën veriore, e ka pastru, le të themi, një të katërtën e teritorit Kosovës. Të është pak ma pak, po qa ka rëndësi të ke fundit? E rëndësishme është që thuhët, kanë qenë dikun 11.000 person, nuk po thamun, po thot Albin Kurti, jo këtash, Albinia i tjetëri, lëshëm atë vedën tjetër të Albinit. Oliver Ivanovic i ka kryu rojt e ures, po kene shtin me ujtët. 1364 shqiptari kanë dëbu prej dërjet Mitrovicës vetën gjatë mujtë shkur bitit 2000. Sepse në natën për një 3-4 shkur të bitit 2000, i kanë vronë 1000 shqiptarë. Që ka rojt e ures, që e Oliver Ivanovic. Që sa gjenë këllit? Që sa gjenë këllit. Po thojnë të mupit një shtin shëpëkët. Në shumë edhe njëherë tjetër në kujmetëm? Uvek oshtar po pita një maut značaja, ali se isto tako obhodio sa poštovanjem čak i prema onima sa kojima se nije slagao. Želim da sećanje na njega živi, sećanje kao na čoveka koji je radio za održivu budućnost i multietničko Kosovo. Fjali në fundit lutna dhe njëherë? Želim da sećanje na njega živi, sećanje kao na čoveka koji je radio za održivu budućnost i multietničko Kosovo. A po dënim e konfrontu tash edhe pak me vidën para kësaj, kur jemi për një Kosovë multietnike. Pra, Albin Kurti po thët, mu majt men kujtimi ti për krijimin e një shteti multietnik, një Kosovë të qëndrushme. Hajte edhe një herë atë pjesën tjetër të Albinit, Oliver Ivanovic i ka kryu rojt e ures, po kene shtin me ujtët. 1364 shqiptari kanë dëbu prej dërjet Mitrovicës vetën gjatë mujtë shkur bitit 2000. 1364 shqiptar i ka dëbu prej dërjet Mitrovicës. E tash, për qëfar Kosovë multietnike ko ka angazhu Oliver Ivanovic që e tha dje njërë shokuse i njëjti person, veç me kravoltë. Pra, kërkun, edhe matutje, edhe pse gara është e ashpër, se për çdo ditë e konteston veten, për çdo ditë është në luftë me arkivat e veta, e banë më herët nacionale i heqen prej arkivës zdisa shkrimi për Oliver, hej, për Oliver Ivanovicin, levizja vetëvendosje në kontinuitet ka pas shkrimi për Oliver Ivanovicin, i heqen për Oliver Ivanovicin. Pse? Vazhdoj edhe pak? Vetëm gjatë mujtë shkur bitit 2000. Sepse në natën për një 3-4 shkur të bitit 2000, i kanë vronë 1000 shqiptarë. Që ka rojt e ures, që e Oliver Ivanovic. Që sa gjenë këllit? Që sa gjenë këllit. Po thojnë të mupit një shtin shëpëkët. Në kushte normale, që të ishtë dashtë mu kry emisioni për sëtë dhe emisioni për gjithësi. Levizave të vendusje. Në studion e presingut ka pas dal Dritën Selmonaj me një debat me gazetar. Dritën Selmonaj ishte zëvëns kryministër. Edhe e ka pason një fjall që ju ka pas heq nga konteksti. Na këni lodhë, tha, kur flitet për gratë dhunume, na këni lodhë, tha, me këtë qasje. Ju na këni lodhë me gratë dhunume. Ju na këni lodhë me dhunime. Na keni lodhë me këtë qasje, sepse qasja ka qenë kundër qeverisë hoti, ku drituni ishte aty, që ata kinse nuk po qajnë kokën për dhunimet që janë kry. Dritën Selmani, leviza vetë vendosje, ja ka ndalu futjen kuvendin e Kosovës, sepse thëshin pëna ofendon, prezenca ati fizike aty, kreta, edhe Saranda e ka ditë, edhe krejtë vetë vendosja ka ditë, që ka po bojnë me Dritën Selmonin, ka qenë abuzimi poster,
Tonë e kanë ditë që drituni se ka mendu na këni lodhë me gratë dhe nume. Po ka mendu me qasë, e tonëve na patin lodhë. Albin Kurti nuk po folë për gratë dhe nume në parim, as me qasje. Albin Kurti po e amnistën një person që një paneli gjyqtarëve ndërkombëtar e ka shpallë fajtore, ka gjetë fajtore, ka dënuar me 9 vjet burg për krimet luftës. Albin Kurti pe ka kurajën edhe guximin në serbisht. Më dole me jauqit gishtin sy aty në 11.000 vetave që thot i kanë pastru, i kanë spastru etnikisht për i veriut të vendit. Pe ka kurajën edhe guximin më dole me fol para kamerave në serbisht. Mi au qitë gishtin sy aty në familjeve që me 14 prill të vitit 1999 u a kanë vra ma dashnit të tëne. Në Mitrovic, para syve edhe para mbikëqyrje se Oliver Ivanovicit. A moni men fushatën e levizis vetëvendosje kunder baton Haxhiut, gjithashtu në presing batoni ka pas deklaru kur po diskutohej korrigjimi kufive, kur po diskutohej një marveshje finale me Serbin, ka pas dale, ka pas thonë që duhet me ndodhë amnistia e krimeve para se të bot bashkë me marveshjen finale. U qu i madhe, bënin video për Batunin, u qu i madhe i vogël e revizit vëzëndusje, krejt këto që i tha Batuni, ja veshën Hashim Thaçit, edhe bënin fakt të punës kryme, thushti u falen krimet. Ska më nevoj me dalë kërkush, as nuk pëdalin spin doktorat e Albinit, as nuk pëdalin deputet e Albinit, po del Albin Kurti, fikal vet, me një gjuhë dëbut për gdhelëse, që kaq amel, që shfol kjo për Oliver Ivanovicin, për një kriminal të luftës, për cilën ka fakte e fakte, me që kaq butësi, nuk e besoj që fol një ju për babalar të juj, babalar biologik, sepse se cilit me një moment saktum, edhe kur folim për babalart, nga bjena në men farë shuplaki që nga ka dhonë, e ka pak në udri dhe zonë, i dojmë, mas tja thujmë e keqë të fjallë të mira, se si meriton as baba. E kë, kur është në pytje interesi ti personal, e une nuk e di cili është interesi ti personal. Mirë po, kronologikisht, Albin Kurti, pes pare nuk i ka dhonë për parimet universale. Pes pare nuk i ka dhonë për krimet e luftës, pes pare nuk i ka dhonë për drejtat e njeriut, pes pare nuk i ka dhonë asë për drejtat e shqiptarve, asë për drejtat e serbëve, po krejt për to ka qenë kalkulim, ka qenë manufakturim, ka qenë engineering shoqënor, sepse i njëjti Kurti, tash e kemi të Ivanovici është moja iceberg, që thojnë, po Albin Kurti ne kemi po, ty thonë Isa Mustafës prësër, kur Isa Mustafa ka prit në prapashtic me bë marrëveshje. Në momentin që nuk i ka pas punë mirë me Isa Mustafën, i ka thonë ministri Miloševićit. Albin Kurtin e kemi pa në 2014-ën kur Amush Haradina u pa të shëndru në bodyguard ti në protestat për Zajetnicën e për demarkacionin. Të kemi hinë gjepë Amush Haradina, i heroj gjallë, e gjitha epitetet madhnalta. Në momentin kur Amush Haradina i politikisht mendon të ndryshë, Amush Haradina i ka qenë haraqegji, ka qenë gjdo gjo. Po për që shkon edhe të Ivanovici, këtë këta janë të padenum. Haradina është i pafajshëm, Isa Mustafa është i pafajshëm. Ivanovici ka vendim të formës prem për krimet luftës. Pse po e bën këto shtruhet pytja? Albin Kurti, një shok që e një mëti Albinin, ka të regu tash sfumi, për me të regu që nuk harën, pra nuk ka amnezi, as nuk vun prej dementis, as një forme. Sa atakova tash sfumi, e kishton Albini, ta moj me numërin e telefonit, mas 16 vjeta, 17. Ju kish kujtu numëri ti telefonit. Pra, kjo pik shkon si akt akuz për Albinin. Jo si inteligencë, është ndryshë me mojtë, o mirë mi mojtë men tana senet. E jo mi mojtë men një të segmentume. Nuk është mirë me mojtë men me sekvenca. Nuk është mirë me mojtë men vëtë senet që
tyt levërdisën. Në këtë rast, Albin Kurti po duket që po përjeton harresa qëllimshme. Pra, kur ka orën pushtet, ka vendosë qka me majt men, edhe qka mos me majt men. Për momentin, Albin Kurti është lidh me Nena Drashiqin. Se këto është gjeneza pse Albin Kurti ka vendosë me falë krimet luftës, Rada Trajkovicin me qujtë pishtore të drejtat njërët. Lëshama pak, që ka thonë për Rada Trajkovicin, by the way? Serbian autocratic regimes 10-hour border detention of Dr. Rada Trajkovic. Pra, le dihet. Advisor to Minister Nena Drashic. E diabetic. Pak empati. E pëse po ki empati për do vide që kena misit qëta shtiti ke po para njeve ku fol gruja me dy durë të thyme. Ku fol burri që është i dhunum me sy gotit qërum. Me mavjosjen kej trupin. Minister Nena Drashic, a diabetic, for the second time this week, is a gross violation of human rights, typical retaliation against law-abiding Serbs. Tag, Joseph Borrell, tag, Miroslav Lajçak. Në shumë a vidon me Rada Trajkovicin, nëse e ki? Qa që kjo Roda? Këtu Albini ku ogon patriot, që s'ka mujtë mi duru kërkan për i Serbë. Qyshe i njëran, sikur kur vinë me lypë në semafora që bojmë këshës po shumë. A në ta semaforat e katërt atje, se në ashtë ta një dytë partin për përgjizë pozitivisht, dikur dush, zdi që ka bëjmë, në nuk më një zili ki qështit sociale në venin tonë, që shtu e i njëra i këky. Dhe me kë, a shkoj halo. Tash, doktor Rada Trajkovic, qa o ka ban Albini? Menja ti qka o ka bën. A domin që o ka bën është muhabet tjetër. Pra, o lidhme në Nena Drashiqin, ministri Thoqit e dhunë, e Nena Drashiqin me Rada Trajkovicin, e Rada e Nenodi në kont lidhën me Oliver Ivanovicin. Tash, o ka mënohet qysh më thonë që të me shti qëtu. O ka mënohet më dalë prej lkurës vetë për me përligjë ato që ka pason ma heret dialogun me serbet lokal, e dialogun me serbet lokal, a o koni supozum që na me bo kompromisin edhe të faljes krimeve së saprat pun, kjo dhe më thonë, kjo ka bo një salto mortale, se ti nëse jenë gjendim ja fal krimet e luftës Ivanovicit, ti bjeri trup falja Aleksandr Vučićit, që ka përshkon ti në këtë form, dhe më thonë, dialog me serb lokal qofta dhe ata që kanë kry krimet luftës për outcome-in final për çka? Që në fund një afol edhe servis këtë krimet luftës. Pra është ka pak të merën ment me po logike në Albin Kurtit. Pra kjo fut me një varë vorbële, me një varë rethi vicios për cilit nuk për mundet me dal e tash për bënd qiso eksperimentet rëzikshme që kërkush ma heret nuk i ka bënd venin tunë. E kemi pasë u patëpo shumë e mave. Tonëve ju kujtohet, prezidenti Thoqi ka pashku, u patë përkull të një plak përkujtimore e cila përkujton të disa serb të vram civil pas luftës, i cili për fatin e ti të keq, për gabimin e ti, aty në plak shkruan të që këta njerëz u vran nga terroristët shqiptar. Thoqi nuk u përkull para Oliver Ivanovicit. Nuk u përkull para asni kriminili serb. U përkull para një plake përkujtimore e cila akuzon të pa bazë terroristët shqiptar. Pra, problemi, komplikimi, ishte qka shkruan të në plakë, sepse nëse flasim me gjuhën Albinit, nuk ishte problemi qfar kishte përfuni plakës. Sepse përfuni plakës kishte serb civil të vram, e si mas ketë standardeve dhe parimeve jo individuale, për universale, kur dikush vret civil në njërë të pa justifikume, e vrasja civilve është vazhdimisht të pa justifikume, nuk është asma pak, asma shumë, si terrorist, po duke e dit të kalume në Serbis e prezidentit Vučić,
nuk janë rastet ralla ku Serbia për qëllime politike ka vrat civil të vet, si që është rasti Ponda në Pej. Pra gabimi Thaçit ishte që është përkull para një plake ku shkruan të terroristët shqiptar, e jo pse është përkull edhe ka shpreh kërkim falje, keqardhje që dikush i ka vrar disa civil serb. Albin Kurti ka shku shumë a larg. Albin Kurti është përkull para një personi që ka vendim të furme sprejme për vrasje të shqiptarve, për maltretim të shqiptarve, për spastrim etnik të shqiptarve. E tash, i njëjti Albin Kurt, me cilin në mos madhe kanë votu nacionalistat, kanë votu njerë që kanë vujtë shumë gjatë luftës, sepse u shduk që këta tjerë, politikanë tjerë, po bojnë koncesionit pa fundme drejt Serbëve dhe drejt Serbis, edhe që du të mundohol këtë trend. Oshtë i njëjti Albin Kurt, zyra ati, në Reçak, nuk ja ka dhonë fjallën kryetarit Reçakut, kryetarit fshatit. Ish pjestari u qëkës, i plagosën luft, i bindu njëm që fjalimin këti ish ushtari u qëkës me plagë në trup, ja ka kërku Dejona Mihajli, e cila u a kërkon fjalimet të gjithë deputetve të Lëvizjes së Vendosjes për redaktim. Personi, kryetari i Reçakut, i ka të regu festimit Gërgurit, që pasi që ja ka të regu fjalimin, zyra kryeministit e kanë thirë personin, edhe i kanë thonë që nuk mund me ta dhonë fjalën. Që ka thotë kë? Po më duket se jemi fajtorët që kemi qenë ushtarë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Ne si banorët e fshatit Reçak, kërkojmë gjykimin e krimeve të vërteta, siç është rasti i masakrës së Reçakut dhe masakrave tjera të bëra ndaj popullit shqiptar në Kosovë, e jo gjykimin e atyre që luftuan në mbrojtje të popullit dhe demokracisë në Kosovë. Me që po flasim për nxjerrjen e pa të së vërtetës, ky është përvjetori i tretë i përkujtimit të masakrës së Reçakut, që sot në mesin tonë nuk janë prezent ata që kanë dhënë kontributin më të madh për liri dhe pavarësi. Ish lideri Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Saleh Mustafa, Nasim Haradinaj, Hysni Gucati dhe të tjerët. Ne shpresojmë dhe besojmë se kjo gjykatë do të jetë e drejtë dhe e pandikuar nga politika. Kjo ishte një pjesë e fjalimit që kryetari i Reçakut nuk mundi ta lexojë në përvjetorin e masakrës. Zyra e Albin Kurtit ja mohoi të drejtën e fjalës që ja kishte dhënë Këshilli Organizativ për mbajtjen e përvjetorit. Por kjo ndodhi vetëm pasi zyra e kryeministrit ja kërkoi fjalimin dhe e pan çfarë shkruante. Ani pse zyra e Kurtit dha një tjetër arsye, kryetari beson se arsyeja e vërtetë lidhet me UÇK-n dhe krerët e saj në Hagë. Po edhe sot nuk e kam një arsye të saktë pse nuk më ka dhënë fjala. Unë fjalimin tëm e kum përgatit, ja kum dërgu, mas dy ore dhe më honë të premten që ja kum dërgu fjalimin, mas dy ore më kanë thirë edhe njëherë se sun e këna shiku fjalimin, po të në qëfë se mund më tërhik. Për shkak se përna nevojitet me dalë diçka ma furt për një familjarit. Pak e papranushme të kryeministria për shkak se i kam përmend, e kum pas në fjalim, se si kum përmend atë, po e kum pas në fjalim edhe gjykunit në Hagë, dhe me thonë që lirimtarë tanë, ata të cilët nëj sielën lirin, njën kanë në Hagë. Në vend se në këtë fakt ishtë duhet me kanë kriminellit sërbë, dhe ata e presin banurët e qakët jenë kriminellit sërbë, ju ata të cilët e shliruan vendin tonë. Kryetari friksohet se arsyeja tjetër pse nuk ju dha fjalimi ka të bëjë me faktin se është veteran dhe invalid i luftës së UÇK-s. Ose ka mundë me qenë se jam prezentuar dhe si ish ushtari i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Besoj edhe në vjekesh në qëfë se është edhe një arsye shteskja. Tash po e shëqim si pas rrethonave që po zhvillohen, po më duket se jemi fajtorët që kemi qenë ushtari të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po, unë me mëngjes gati jam plagu. Jo, sigurisht që nuk jeni fajtor që jeni kanë ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, si pas bindjes se Albin Kurtit, ju jeni fajtor pse nuk subordinoheni të Albin Kurti. Sëpse të Albin Kurti ka ven edhe për ish ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ka ven edhe për ish pjestarë të mumpit Serbisë.
ka ven edhe për ish zyrtar të partis bashkëshur të Slobodan Miloševićit Jullit, si që shtaj zyrtari Mitrovicës, që e ka pas e shpërblim tash me një bërë dikon. Pra të Albin Kurti nuk ka pengesa morale, nuk ka obstruksionet natyrave objektive as subjektive. E vetë një penges është jo qka ke bati, jo qka ke thonë ti. Ku je ti momentalisht? Ku po pin ujti? Ku i po e merë patin në mëngjes? Albin Kurtit, a dikuj tjetër? Se nëse ja merë patin Albin Kurtit, krej dyrt hapen, të falen krimet e luftës, harrohen vujtjet e shqiptarve, harrohet korrupsioni, harrohet kriza ekonomike, ka njerëz, Albin Kurti i ka ridefinu fenomenat qështënore. Kjo e ka ridefinu qka quajmë korrupsion. Sepse nëse Martin Berisha kapet me 1 milion euro kesh, nuk ka fakte, sepse s'ka vendim gjyqësor. Nëse një ish zyrtar i Panit, i PDK-s, LDK-s, Aleancës, jo që nuk kapet, po nëse Vox Populi dikush dhe lëfull në rrugë, që filon një hajnë, Albin Kurti e verdiktin kjo është hajnë. Po nëse jenë grupin parlamentar të vetëvendusjes, edhe nëse janë krejt aludimet e botës, ti prap nuk je hajnë, pra kjo po i ri definën, po i ri e mërtën, korupcionin, krimet e luftës, vujtjet e shqiptarve, fundin e luftës, përfundimin e luftës, të kaluarën, tashmen edhe të ardhmen. Kjo po i mohën krejt ato komunikata e ato video që i ka punu levizja vetëvendusje. Që po i njekum një pjesë videos, dëbome enkas për pastrimin e të nik të shkurtit vitit 2000, ku flasin me emën dhe mbi emën njerëz që kanë kaluna për ato vujtje të mërshme. Kur që në kona ta? Sërb. Sërb të janë kohë kusë të më ka do që janë kohë. Nisë, valaj, pa njësa s'ka mujtë me ndonë, që ati kërri da 22 jënë kohë. Am kanë, jënë hipë mi qikë, kanë dasë me plasë, kanë ka për fyti, që atër e kanë ka për zakë, e kanë qitë qikën, mu më kanë ka prej derës hymjes, kanë gjithë për shka, prej shka, va. Am kanë mësu, groshtë, me të në shkjerë ma të në masën, e ka ka që në mundu me hikë. A e njëftë në e prej tyre? Jo, brez, nështë ta me pa e kishar. Jo, jo, termë ka rasive. Unë edhe syzat, se me syza jam unë. Unë kanë zi syzat. Dhe që ndi që ka pas një vasë. Kur si ka vizdu. Kur ka ndodhë rosti edhe? Po, 14. Premëtën, 5 e 20. Kompritri 5 e 20 mas dite? Po, kompritri lindër me ngu. E ndurë, që a ki ndurë? Cynë të dyjat. Dyjat, a? Të dyjat cynë e ngu. Të dyjat që. Në 14 janar, 2000, në lojën 7 shtatori, një grup kriminalës dhe oligarës sërbë filmuan disa shqiptarë ku prej tyre e pësaj jashari. Për këto, se hajde t'ishtë dalë që shtu, e vetë vendosja me pas shujt, Albini mas me pas full, po ka pas komunikat le vizit dhe vendosje, që përgjedhës për këto është, pra, me 5 shkurt 2013. Vetë vendosja thëtë, me 34 shkurt viti 2000, në verit lumit Iber u ekzekutuan bashkim Rukeci, Marem Sokulli, Nezir Voca, Shqipe Voca, Selime Berisha, Remzica Nhasi, Ndrema Jeti, Sebaha Abrashi, Nizmije Gjaka dhe Niman Sejdiu. Ekzekutorët, si pas dëshmitarve okularë, ishin Oliver Ivanovic, Dragan Delibashic, Miodrag Gralic, Pagijovic, Zoran Dedic,
Rejla Martinović, Zoran Kostić, Sasha Savić, Ivan Mandić, Dragan Shilković, Duško Shilković e shumë të tjerë. I pari pitën, Oliver Ivanoviçi, cilin dje Albin Kurti vendosi me shpat, vendosi veç mungon të dhe një fjali. Një shesh në Prishtinë, kena me emru me emrin Oliver Ivanoviçit. Para se me përmbyllë këtë emision, në zona pressing mëti, e kemi pas bo, ka pas bo Leo, Oliveri mirë, Oliveri keq, ka qenë në një debat shumë i hershëm për këtë person, që ka thoshte për të Isa Mustafa, njëni për persona që ka kalu në për të merrin e luftës, e që ka arrit me identifiku Oliveri Ivanoviçin si pjesëmarrës në krimet të të mërshme. Kur na kanë dërgu atje nga lagja jonë, në fillim erdhë një i maskum edhe pytke në gjuhën e tyne, shefe shta që mos anima. Dhe faktikisht, ai ka qenë, e kam identifiku si Oliverin, se s'kan qenë shumicat maskum. Edhe për një era i dha urër që qa s'ke që am pyt, dhe prosin basur dha vetë dhane. Nga aty filloj në renditën një nga një dhe fillu një këzimut. Jemi bashku me familjen, Isa Mustafa Kujshior, ka thonë nëse arrin të shpëton dikush, letë dijeni që këtë pun e ka kryu Oliveri. E zezë në bitë bardhë me zonë, me figurë, njerës dolin edhe drejtojnë gishtin drejtim të Oliveri Ivanoviçit, vetëvendosje në drejtim të Oliveri Ivanoviçit, Albin Kurti e ka këthyl kur në vetë bërthprapt edhe ka vendus me amnistu Oliveri Ivanoviçit, nuk është problemi të amnistia që aja bënë Oliveri Ivanoviçit, problemi është kush fol me këta njerëz, kush shkon Mitrovic, edhe mi u thonë këtë njerëzve që kja që ka po thënë ju është rranë se Oliver Ivanoviç ka qenë i përkushtuar për qytetin e juj. Që Oliver Ivanoviç ka qenë për një qytet multietnik. A shkon prezidentja Vjosa Osmani, e cila si deputete ka morë shumë vota në Mitrovic. Qa ka me thonë Armend Muja, në fakt ka thonë Armend Muja. A ka shku një status ku thotë nuk është koha, dje është e dita për më folë për të keqen që ja kanë bo Oliver Ivanoviçit, e jo për të këqia që i ka bo Oliver Ivanoviçi. Në fjalimin e Albin Kurtit, u folë për figurën e Oliver Ivanoviçit, nuk u folë në njërë sekvencume. Albin Kurti nuk la vend për dyshim, nuk tha që Oliver Ivanoviçi ka bo të këqia, a i foli për personalitetin e ti. Që ka më thonë Fatën Peci, i cili është gjithashtu jasojane. A kam shku mi u thonë në Mitrovic, prej kahë është që Oliver Ivanoviçi jemi nëzitu pak, se nuk paska qenë përgjegjës për masakrën e 14 prillit natën nanës, edhe që Oliver Ivanoviçi nuk është përgjegjës as për spastrimin etnik të shqiptarve të shkurtit vitit 2000, që Oliver Ivanoviçi nuk është përgjegjës as për rojat e urës, po që në fakt Oliver Ivanoviçi është njëna për figurave matë ndryshme të Kosovës pas luftës, si pas fjallëve të Albin Kurtit. Pra, Oliver Ivanoviçi është i rrept, por është i sinqert. Është për një Kosovë dhe për një qytet multietnik. Në fund të emisioni, më lejoni mi falenderu sponsorët e emisionit, është Espresso Pavin, është koqa sikletë, si me thonë, mas një tensioni, me kalu edhe në hapsira publicitare, po kjo emision nuk ishko një mundshëm pa këta reklamus. Pra, Espresso Pavin është Golden Eagle, pije Frutex, është Birra Moreja. Gjithashtu, emisioni ditori Buzhales, i cili emisioni fundit i ka mordi kënë si total në TikTok, në Facebook, në YouTube, ma shumë se 1 milion view. Dhe më thonë, në TikTok rrëz 600-700 mi, në Facebook një 200-300 mi, në YouTube ashtu, mos harroni, Ditori Buzhales është pjesë e Gazetës Nacionale. Gazeta Nacionale e ka njësë aplikacionin e vetë, dhe i tash e kanë shkarku 35.000 veta. 35.000 veta kanë aplikacionin e Gazetës Nacionale. Ju këshalut me marë edhe mu bo pjesë e lojnave të shumë të shpërblyse. Pikë sa jave, kush do që e ka aplikacionin e Gazetës Nacionale, mund më shku në Hib Petrol, me ble karburante 5 cent ma lirë. Ju që e keni numrin e valës,
Në moment që e shkarkoni aplikacionin e Gazetës Nacionale, veç njëherë, më shkoni aty me hek e me morë se e dim numrin. Po për njëherë, keni me pas 1 gigabajt internet falas. Gjithashtu, ju që një diaspor, prej këti muaj, kena çdo muaj, kena me dhonë ka një bilet falas me eurokohën, prej Kosovës Gjermani dhe Anasjeltas, prej Kosovës Zvicër dhe Anasjeltas. Kome pas edhe shumë lujna tjera shpërlyse, ju kësha lutë me morë aplikacionin nacionales, me na përcjell ku dhe që të mundin, Viber e kena grupin tonë, kena grup, e kena newsletter, e kena dhe aplikacionin, kështë emisionin për sëtë, shimit pramë të mbrapa.